Shumë shpesh, i bie që të nxjerrë mishë të freskët brenda një dite. Kjo për shkak se në oburrin e tij, Osman Arifi ka një shpend gjigant. Këtu zinëm të Asoka, kjo është teritori Asokës, Asoka është Shqiponia Malo, jeton në alësi mbi detarë mbi 1400 metra, faktikisht mbi pjesën që është e pilëzume, është zogu maj madhe gabicari treva tona. Une, qysh heret kom qenë i apasionum për i zëzve gabicar, edhe mana mundësive të mija kom bo pak a shumë monitorimin e habitatit këtu rrethe për qak nesh, edhe kom pa që numri i këtyne Shqiponi vo shumë i vogël. Dhe parimisht, gabimet që në bo edhe që bo në vazhdimisht një disë tona, kanë bo që këtë kushte shumë të pështira për mbijetim. Ty e pa deficitin e madhë të informacione lidhur me mënyrën e tjeturit saj treva tona, e kum pa dobës dëshmërin që një ekzemplar të afroj njerëzve të këtushëm. Mundësia për të ataku edhe për të informu ka bo që një numër i konsiderushim i njerëzësh të informohet rrëth eksistencës e mënyrës saj, gjo që si pas bindjes jeme ka qenë shumë e domosdoshme, mënyrë që mu liru hapsirë edhe mu rujt hapsira ku kjo mbi e tajë. Kurse këtu mundësia për të ataku edhe për të po, ka bo që njerëz të fitur një respekt saktumë, dhe më honë tjenë t'informume dhe të anjohin një atyren edhe problematikin e saj. Dyshja ka kryuar një mardhënje të mirë me zvete. E jo t'jo, që në kome ki. Avash, qasht, bravo. Por, kemi edhe shumë qka për të vizituar. Tash përshkojmë të një zëk tjetër grapeqar, i cili është njëtin familje, po është shumë maj vogël. Faktikisht, këtë duhet me koni njofshëm për shumë njerës që mbojnë shpes për plumazi. Kjo është Petriti Pulau, edhe është zëgjë si vjem, është në përfundim të rritjes, edhe përshkojmë të ushqejmë, të shohim se si duket edhe qka është ka bënë. Adho. Hajde që ka jemë, hajde. Gjuetia me zëzë grabeqar është tradit shumë e vjetë, është për gjuetive të para që është praktiku të njerëst. Ky Petriti Pulau është gjuetar shumë i mirë, si dhe mos femna që ka mos matë mave, mund përdoret edhe të shtrohet për gjuetin e lepurit për shemu, por edhe shpesve të ndryshme, si që në flanzat, fazanat e tjerë. Na ushtrojmë, eksperimentojmë me ta, gjujmë ka pak, po punë që lypë përkushtim shumë të madhë. Dhe më thonë, duhet t'ja përkushtosh afër 2 orë në ditë një trajnimit marë edhe funksional. Kuptohet, duhet me pas edhe zagarin, qenin e gjuetis që është adekuat për shpes, edhe atë gjuetia është një kategorie shumë speciale, është një sitëm, një pasion shumë i mirë. Kem pas raste me pas gjuhet tila, na akla nuk e mujt mi profesionalizu, po jem përpjek i siper. Nga Petriti i vogël, drejt disa krijesave që vinë nga një vend i largët. Këto
janë shpend të familjes të cilat nuk fluturojnë, do më onë krati kanë të reduktum. Origina e tyne është pe Australisë. Në gjuhën internacionale njëhen me emrin Emu. Emu. Janë zogj respektivisht shpend që arrin një peshë deri në 25 kg. E këto për çka realisht e ki për pasion edhe këtu apo çysh është? Po, duke qenë që me shpez knoqim të them ashtu. Edhe kum pas dëshirë të kom shumë llojshmërinë, domethënë edhe ti njoh si organizma të tillë njëna me problematikën e tyne, po edhe ti kom thjesht. Për t'i dhënë ngjyrë të mirë parkut, kujdesen llojet të shpezve me shumë karakteristika. Shiko, kjo është palloj. Është një krijesë shumë e bukur. Ve Zoti që është gradit më falë. Këta originën e kanë pe indisë. Edhe faktikisht e në zëgjë tegër, jetojnë të lirë natyrë. Mirë po, karakteristikë e këtina është që është adaptu pëtujësit në gjithë botën. Takon në viset në ndryshme. Për kundër faktit që nuk janë njëtë atë kushtë, sikur në indikë, me gjithat, ka rritë të adaptohet edhe zhvillohet. Loje tjera për posë këti, a ki? Ka, në brenda lojt pa lojve, ka disa varitete. Unë i kom disa, janë onën tjetër, që kanë pigmentin e bardhë në gjyës. Dhe më thonë, nuk e kanë shumë lojshmërinë në gjyës, janë komplet bardhë. Jenë njëtës familje, kuptohet, po pigmentin e ngjyrës e kanë tjetër. Që e bësë se cilin ma të bugur se tjetër? Sa i, edhe a i ka ato karakteristikat e vetë. Ata jenë pak matri, nuk jenë në moshë ku ju rritit bishti, jenë zëgjët vjemë, po në fakt edhe ata jenë shumë bukur. Në gjithë këtë hapsirë, në pacaj të Unikut, ka vend edhe për pulat Amrok, që Osmani i soli nga Zvicra, vendi ku jetoj dhe punoj për një kohë të gjatë. Por, nuk janë vetëm pulat që i soli nga i shtetë. Për sigurinë e gjitha këtyre krijesave, sigurisht që kujdeset një deltar i lirë. Punën e parë, obligimin e parë, përgjësinë e parë që e kom majtë njëtë ka qenë rujtja e delëve. Edhe faktikisht